Kjo rrug në lagjën Shëret, ofër shkollës fillore Afrema Bazi, gëllon nga mbeturinat. Personat e pa shumë kanë hedhru në të ndryshme, duke filluar nga shishet e plastikës, gomat, thasët, gjamat, qeset dhe materialet të tjera të ndryshme. Kjo rrug për shkohet gjadetve të javës nga nëzënsit e shkollës të cilët mësojnë këtu. Rrug kjo e cile u pastrua disa her nga iniciativat të vetë qëtetarve, por edhe nga kompanija e pastrimit pastërtia, por prapë se prapë për sërim bushen me beturinat të ndryshme. Pami e tilë shiet edhe në rrugën që lidhë fshatin zaskok me fshatin manastir edhe kjo rrugë ishte e strëmbushur nga bërloku i cili u hodhë këtu. Madje personat të cilin hodhën këtu mbe Turina, u siguruan që një pjesë të tyre ta hedhin brenda në malë. Edhe në këtë pjesë të ferizajt, mund të gjenë dhe në beturina nga më të ndryshmet, si qese, shishe të plastikës, pampersa, veshmbathje, thase kartona. Në këtë vend mund të gjesh edhe pjesë të banjos e madje edhe televizor të prishur. Personat e papërgjatëshëm këtu e hodhen edhe këtë divan e këtë tepe. Por të vazhduar degradimin e mjedisit, këtu u hodh edhe material ndërtimor, në këtë rrugë çarkullojnë makina të cilat vështirë kanë të kalojnë këndej pari, pa i mbyllur hundët nga era e keqe që vje për këtyre mbeturinave. Gjendja të mershme nga Borlogu është edhe në rrugën e vjetër për në Balaj. Rruga për rrath kazer mësë forësës të sigurisë të Kosovës është mbushur me Borlog e materialin nga më të ndryshmet. Qeset, thasët e shishat e plastikës nuk mungojnë asë këtu. E në këtë rrugë dikushu për kujdes që të edhe këtu shishet të birës. Personat që e solën këtë rrugë në këtë gjendje, përveç veç mbathjeve nga shtëpit e tyre, këtu solën edhe libra, por edhe televizor. Por të mos mi aftuar këtu në beturina, këtu u hadhen edhe pjesë të veturave, gjamat të thyër e pjesë të banjove. Në muajin prill, televizioni tema kështë e raportuar rrëdhë deponive legale të formuara në rrugën e vjetër për në fshatin balaj dhe për deponi në lagjë shërret afor shkollës afrema bazi. Në atë kohë, Gazmendi Smajli, zëvendës përgjegjës operativës në kompanin pasë Berizaj, thoshte se këto dy deponi ilegale do të largohen së shpejti. Po tash faktikisht jemë besedime me, me kovendin komunal, edhe besoj që shumë shpejt kena me morë mosa aty dhe kena me eliminu ato deponi se zakonisht ato deponi shumë shpeshta po na përseritës, për mos, mos thëmë kështu në mënyrë banole, po mos, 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 mos edukata dhe kultura e njerëzimit, që shkujnë edhe i qesin atë mbëtërinë aty dhe të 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 që është të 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 Me gjithat, edhe pas një muaj e gjysëm, këto deponi legale akoma nuk janë larguar.